Ndotja mjedisore është kthyer në një problem shqetësues për banorët e Durrësit. Zonat interurbane apo periferike janë bërë shpesh pjesë e kronikave tona pas denoncimit që ka mbritur në redaksin ton nga një banor i zonës. Jemi drejtuar me kamerën ton shumë afër qendrës në lagje me numër 2. Në këtë lagje, Godina, e cila ka shërbyer si vend strehim në periudhën e komunizmit, është kthyer në një vend depozitimi për ujërat e zeza dhe jo vetëm. Gjithashtu në këtë hapësirë, gjëmbetje të ndryshme urbane, madi edhe kafshë të ngordura që bëhen burim infeksionesh. Përveç mbetjeve urbane që i gjejmë kudo në këtë lagje, shqetësuese është edhe aroma e pakëndshme që vjen si rezultat i ujërave të ndotura. E gjithë pamja që të ofrohet duket sikur i përket një vendi të pabanuar, por kjo është një ndër lagjet më të preferuara në qytetin bregdetar. Edhe pse shumë herë është folur që projekti i bashkisë së Durrësit për një qytet më të pastër e të gjelbëruar është konkretizuar në pjesën më të madhe të qytetit, pamjet e sotme tregojnë se ende ka zona për të cilat nuk është marr asnjë mas.